Familia Rama nga Vlora kishte dalë mëngjesin e 5 gushtit të vitit 2020 si çdo ditë në det për të punuar si peshkatar. Me varkën e tyre, bashkëshorti, gruaja, djali i tyre dhe një puntor, për pak orë, në det të hapur ishin gjendur mes një stuhie e cila përmbyti mjetin lundrues. Tre persona arritën të shpëtojnë ndërsa gruaja e familjes Mirela nuk mbijetoi. Pas ngjarjes, djali 25 vjeç paditi në prokurori policin kufitare për vonesë në ndërhyrje. Pas hetimeve, prokuroria kërkoi në gjykatën e Vlorës që çështja të mbyllet për shkak se nuk ka asnjë vepër penale, ndërsa akrit të kundërtën e pretendojnë familjarët e viktimës. Dhe mjeti lundrues i policisë kufitare ka ardhur rreth orës 10. Ne kemi qëndruar në mjet për më shumë se 2 orë të katërt përmbys. Avdyl Rama pretendon se policia kufitare ka bërë vonesa të paarsyetueshme në ndërhyrje, ndërsa sipas tij, një proces verbal i komisariatit të Himarës e vërteton se Blut janë njoftuar të paktën një orë para se të ndërhynin. Pyetja ime është nga ora 8 që sqaron komisariati i Himar deri në orën 9:13 minuta. Çfarë ka bërë policia kufitare? Çfarë ka bërë shteti? Ku ka qenë shteti kur ne kishim nevoj që po mbytesh? Policia ka pasur djeni dhe nuk ka ardhur. Seanca e radhës gjyqësore është vendosur për 4 maj, ndërsa familja Rama thotë se çështjen në fjalë do ta ndjek në të gjitha nivelet e gjyqësorit.